Kapja një tjetër sasie rekord lëndësh narkotike nga Shqipëria në brigjet e Italisë është një tjetër provë fort e lidhjes së qeverisë me trafikun e drogës. Gomonia me 2.5 ton drog kalon pa u ndalur nga askush. Pasi ish ministri brendshëm dhe i gjithë kupola e policisë së këtij vendi u vënë në shërbim të kushërinjve Habilaj dhe ndihmonte avionët me kanabis sativa të fluturonin të mbrojtur nga qeveria drejt Europës. Dhe kur departamenti i shtetit amerikan na etiketon si vend tranziti kokainës së kolumbiane, qeveria shqiptarve çfarë bën? Mbron Olsin, mbron Agronin, mbron Sajnirin, të kapur në flagrancë si kokat e trafikut ndërkombëtar të drogës.